Hajde, mirë se vini. Po, mirë se ju gjetëm. Në shtëpinë time këtu, Klinë Tepër, Komuna Skanderajt. Faleminderit. Këtu janë disa druj, bashkë me disa dimora i kom pas një ven atje, që edhe ato atje janë, ato ma mati i kom lonë për mu terë, mu terë, këtu i kam, mrena i kam disa druj që këtu i lonë teren, she? Janë ka pak do, kom fillu mi fokusu formën me jep edhe i lo mu terë, por këtë pjesën tjetër ka i punoj. Po, kjo është dru frashën, pse? Po. Kjo është vegën me tre tela. Kjo është e kryme vetëm kam janë gjithash që i ka shajt perde tu. Këtu vendoset këtu burën për me telat një kom. Kjo është dhe më thonë e kryne, tash veç ka dhe pak më mu edhe me ngjyros. Këtu veç kom fillu me qelë, këtu të shi matët tamam dimensionet që ka nevojë me ul ma shumë ose ma pak, Ma pak. ka hapsin, edhe kënej tash i strugitet. Kjo është çifteli prej drunit dod, i dudit. Kjo është ju ka e forma, tha du të edhe pak më të hollu, po kjo letë kështu një herë, edhe pse ka qenë e thatë, po prapë e lon këto deri, so kam edhe atë mjetin që e moth lakshtin thashti, edhe i shes, tash njerëzit vinë, këqyrin çka ti pëlqen më marë, që kjo për shembull është një sport për bukë, për shembull. Druni, pse? Është punu, kjo këtu, kjo tjetër edhe, kjo është një sport tjetër, tjetër formë, pse? Kjo është një tjetër formë, sport, këtu. Këtu që janë, shumë janë, që për shembull, për morëm këto. Pse? Kjo veç që ka formën, është vizatu, të është i fillon qelja këtojna. Qelja këtojna. Këto janë gjitha, thashë edhe ma parë, po kjo është një lahut. Është instrument i vjetër, kjo është dytë ende më punu, ka ku edhe gjona të cilat dytë më punu, po shumica është punu, kur të kryet dytë ngjitet lëkura këtë, mandej ngjitet ai që dytë miro. Tela. Po, telat aty. Kjo dhe më lahuta. Që kjo është një çifteli. Edhe kjo është e kryne. Kjo janë përfundim. Përfundim, vetëm Kjo ko. Pas kam Po. ngjyros. Kjo, jo, duhet edhe më qel këtu, kjo vrima, këto ko, duhet ende mu lmu, mu ngjit kjo, e nota, perde këtu. Ka pun, po, thuj u kry këta shumë edhe, që ato më ndaj edhe i ngjyrosi. Këtu tash qatë punoj, këtu të gjitha këtu i qaj, po rrova më të rëgu këtu, që pe morëm një, kjo ju kanë gjitë bishti, pse. Që, kjo është çifteli e vogël, po tash bishti duhet me rregullu, e kjo që thash i qelet bishti, këtu i qitet, tash kjo jetë shprastin, këtu i qitet një pjesë tjetër. Tash kjo pjesa tjetër e kap, tri pjesë i kap, do më thotë. Këtë pjesën, kjo edhe vetë tri pjesë kapën, me në gjithë. Unë e kom pas talent si fëmijë, vizatimin, pikturën edhe skulpturën. Edhe në shkollë fillore, pikturojsha në një portret, diçka kështu, e profesorin që i kisha, që mësuesin që i kisha që më jep ke art, ai ka pas artin të kryer atëherë edhe ai dhe im inspira ke Belul Spahiu është, tash është në penzion. Është mirë, ai punon skulptura, ende punon skulptura, ai dhe më ka inspiru kështu, e kem kry prej klasës 5 dhe në tetën, ai më ka mësu, mandej më ka përcjellë edhe në gjimnaz. O ardhë më thonë edhe në gjimnaz, edhe aty 2 vjetë në gjimnaz, aty hap një ekspozit, diku 1200 punime kanë qenë, edhe më preferoj me marrë pjesë, mora pjesë, aty e dona me në parë dhe mora një shpërblim të mirë, atëherë, ndoshta edhe me studiu artin, po atëherë ko mentaliteti, për shembull, dhe ke po çfarë fakulteti është me vizatu. Kështu që mu dësht me studiu juridikun, po ndërkohë kështu kum punu gjithë këso diçka nej po punim të vogël, shumë nga droni, nga qa më ka jep mundësia, se e kom pas tash si hobi, edhe ma vonë kum fillu më punu këtu, tash këtu vonë kum punu veglat mi punu, këtu kum punu dikun që 5-6 vjetë është, kështu adin në mënyrë ma, ma të madhe, kom fillu më punu mas pari çifteli, prim, sharki, mandej kom punu violin, edhe gitare, kom punu edhe dy vegla, tash më mi ilustru. Kom punu edhe sene që për shembull këtu janë do banane, banane kështu nga druni, kjo një sopot nga druni. E këto gjitha këtu çka pisheni, gjitha i kom punu. Krejtën të punume. Këtu tash më në çifteli, për kjo është me tre tela, atje e pom na që ilustrova që ishte e pa kryme, kjo është e kryne, me të gjitha. Kjo të më thonë me tre tela çifteli, është nga druni, kjo është bung. Se bungu ma problem kështu me gjitha, dhe është i kërtaft ka të punojsh, është problem me punu. Do më thonë ma i zëshëm. Po ma i zëshëm është me punu, po kështu zoni e kështu i del mirë. Këtu kam një, kjo është sharki, prej drunit arre, që, kjo është prej druni arre, po kështu zoni në ka din të mirë, sharkis nuk di mirë, o që të lis, po jo mësu vonë, me li mësu, Beli njoni më tha, ku din me i maru, tha, e nuk din me i ro. Thash, po aeroplanin pilotit se maran, po mirë se. Një sharki, kjo ke, këtu tash e morëm një prem, edhe kjo, që, prem, është i punu, e kjo është i punu, druni është nga shelja e kuqe, dikush i thet rakit. Po edhe këta, adi, zoni shumë shumë i dol i mirë. Kam të tash si thash i kum punu edhe këso që kum punu edhe prej metali, kjo që to pe ilustroj, kjo e kum punu një kush punon bujqësi, kjo është për patate kush mjell, ose diçka tjetër, për me i vllau e ka mjell e ka përvuaj, shumë, do më thonë, funksionoj ke mirë, do më thonë, për me e ka ti, këto vetë e kum punu, këtë është një këmes, kjo është e kum punu dhe këto, këto ma tepër me posa dhe që tash fëmija i tregon për këmes ka është Si tradicionale. Po, tjetër është me pa i vetë, tjetër mi tregu, ka qenë këthyne, ka qenë kështu me e këne e këne, po është ndryshe mi të. Këtë është një, këto ku maru, për kejp kush mjell, naj dvogën, naj li dvogën, po naj li kejp, i bon ato vijat me ta. E tash pikqyrum, që të e kam një punim, kjo është, e kam një qikë qikë, se 10 vjeqare, aja ka punu. Po. Ka talent kështu në piktu, të është që më tha gjështë tha, qëtë ma kështu ndru, e ja kom qitë ndru, e sajna është, edhe kjo tjetë është e sajna, kjo është një kështu për iPad me lo, Po. për iPad, që kjo është vegël, unë ja kom ja formën. Kësaj, E që kjo këtu, kjo është vegël amerikane. Këto, Kjo është instrument amerikan. po, amerikan to, filmat western që i kanë bu përpara, kanë knu me qëto. Kështu ma tha një amerikan që ishte këtu në vizit, ai tha, jo, tha, nuk u imagjinu filmi, tha, pa këto, tha. Në pa qëtë Po, instrument. po, pa qëtë instrument, këto kom punu. Këtu është edhe një sopat, po kjo është e trunit, krejt, këtu i në varë se tesha. Këtu është lahuta, she, lahuta është e përfundune, harku që i bjen, edhe këtu e ka, kur do është mira, ky i ngjitet këtu që mos me dho shtypje kësaj lëkurë. Pjesë e tina. Po, pjesë e sajna. E kjo është për tesha, she. Këtu ndo karrika, shkami, rrota këtu. Këtu që thash atë veglën atje, që kjo është e përfunduar. Veç telat kam në Atje ke tu punu. Po, atje ke tu, atë punu, kjo është e krynë, që e vegla që thashën ma parë atje. Këtu gitarja, e, edhe kjo është e krynë me tela me krejt. Në gjendje. Po, kjo është, po, gitara, mirë aty është, është do mirë edhe zonin kështu, një që i bjen, a i ke, kështu të thoj, tha, edhe zoni tha shumë, shumë mirë, tha i ka dalë. Këtu i kam disa, kom pas kësi aeroplana shumë, tipa ndryshëm, po i kanë marrë shumë, i kanë marrë fëmija. Këtu është një lokomotiv, edhe kjo është e drunit. E kjo është një shport, thash, për bukë, apshe? Po. E kjo është për telefon. Këtu qitë telefoni, lapcat, edhe këtu një bllok. Edhe një bllok. Po, për zyra, ose për ndonjë vend punës ku kanë edhe. E ty tash, thash, të provoj edhe violinin. Këto, a di ku do me pru vetë, kështu apo, edhe që e kum maru këtë violinë, pse? Kjo është e kryne. E kryne krejt, pse? Me ngjyrë, me krejt, më thonë, Dy copa ato kanë. Po, jo, violinë i kam një katër copa, i kam po, që dyja kështu i kam qitë, se kam edhe një vend tjetër që i kam lonë. Qaj është djep, dikush i thët beshik, qaj malli. Ato kum punu 84-ën, kisha fëmijën e parë, Mitrovic, nuk gjeta më ble, në Skënderaj s'kish, edhe mandej, vit tash veç që kum kështu lëmu mirë edhe kum xhiru se kum lonë, do më thonë, më të që është punu. Këtu është një, këtu tregova Po. për pallomat mi lonë kuzhinë, është e, do më thonë, e drunit krejt, këtu është kjo për telefon, pse, në formë telefontit, për telefon me lonë, kjo edhe kjo është për palloma, Po. për kuzhinë, për tavolinë vërtet, tavolinë bukës. Këtu e kam e kom maru do si për mu ullë, po këta janë, ky nuk ka pse, ky hjekës. Edhe kur dojsh Me qitë mu. më ullë, a pse? Më ullë, edhe normal ullësh në ta, pse? Ja. Me bart me veti, kur dojsh me hikë hjek, e ka vetëm gjitet këtë pjesën ka, edhe, pse? E merë, si kur, Si qashtu është edhe ai tjetri, edhe ky tjetri në montazh që unë ky, nuk ka edhe në gozha s'ka gjë hiq, edhe ai është montazh. Këto thikat, këto i kom punu, kjo, këtë pjesën këtu, do më tejin, këto ka këda, këto cirkullorë të adin që prejnë lanë kësë. Po. Një kushir jam, Petrisa i mi ka jap ato, a këtë pjesën ja kom punu me dru thane. Dru thane është shumë i fortë, ndërsan. E ku e gjonë materialin bacicen? Materialin tash pe gjojnë, po ka dikush që adin një. Që bashkë sot keshim morë të dojtë e mi një dardhë vjetër, po ish, kishte qenë e thatë, e aty tash edhe njerëzit e dinë, po më hajde unë e kam një arë, dikush një dud, nej, edhe të shi pi marrë, pi la mu terë, edhe kam atë aparatin që i matë a dena u terë sa duhet, edhe veglat e, për vegla për gjitha, që qëto, edhe qëto harro më tregu, ajo mesa ka, e ka bo, që ajo vojzës i thashë dhe vjeqare, e një BMW, ka bo kështu në që edhe kam qitë në dru. Këne i tha një Lamborghini, kështu është vizatuese e mirë edhe këtu tregova i kom haru edhe do këso rrotë, pse? Rrotët, këto dhe me i Kom maru kësi për fëmijë, se është, këta janë Beshikat vogël. Po, beshikat vogël për me lujt, aty në herë kur në vizit në fëmijë kur ardhja, kom vonë kështu aty. Kësi nuk kom shit, po i që kom vonë kur ardhë në dakord me nej fëmijë me nej vajzë. Që aty janë dy këso, kjo është një tregova për banonë, tregova, këtë që këmaru, kjo është një, pse? Saj për para që ka qenë, po kjo është ma tepër edhe si dekorative. Këto që i kom vjerë këtu, gjitha janë varëse për tesha. Kjo këtu, pse, është varëse për tesha, edhe në këtë pjesën, këtu i lenë pantollat, do më thë për mos mu bona e rrudhë shka, tesha vjerë ne, ku t'i hekuros, kësi shkam i kam, kësi të ndryshëm, atë tash me ditë për shumë, që prit ma tepër, kur të vinë mi pa, s'ka po nështë kur i shef, e, edhe këtu, pse, edhe këto, e për me prej, kësi bereka, dushka, Do më thonë, e po qatë mundësina? Po. Pite material është që nuk ndryshket, këtë pjesën e ka nga druni thane, Tash po është edhe mundësia, po shër, a i sene të ndryshme në internet, është po mund shadin edhe me morë, si me ostër, me këqyrë, me punu. E, tu, normal, po kanë adin punë tu, se don adin, don precizitet, don të që mu fokusu kur ti qitë për not ato perdet, duhet më pas adin kujdes puna zonit e kështu drujt, bujnë gjithë. Gjithë drejt. Normal që do të mi të hallu ma shumë, do ma pak, po kështu me i punu mund është gjithë. Thash, por bumu këto janë pak ma të vështirë me i punu se janë ma të fort, ma të kërtacë, e me të hallu shumë aj mund dhe me kërsit, ka të punojsh. E për që ta është adin ma problem mi punu ata, Këtu janë një shkam, ta kom gjyrës këtu, pse? E këto me ngjyrë kësa lëvizë, pse? Se këto më do më thonë me ndrysh nuk mund e bërë, po ngjyra qitet lëvizët, ngjyra edhe del kompostet dhe kësi tjerë, po edhe mi kanë marrë njerëzit, që kujnori kanë qyrë, i ka pëlqy diçka, e ka marrë, Tavolina, kjo tavolina, pse edhe këto, do më thonë, që të qa po she, gjitha i kom punu vetë, krejtën punume. Kur gjo nuk kam dishkatën, edhe kam tregova atje që jam, kam sene shumë që, se pa i kry krejt, aty nuk vi, po kur t'i kry krejt, i bi këty. Janë edhe bo gjysën punune, do bo aki në 80% edhe një 10%, po si t'i kry, i bi këty, E këtu vinë njerëz aty t'i shofin, vinë, vinë edhe me fëmijë dikush i sheh, se atë fëmijë ata dëshin çka kjo, çka kjo, atë mi po vet, me sy tjetër mi tregu, tjetër mi po vet. Kjo është një mjet e cila përdoret për shortimin e pemëve. Këtu tash që e ka të mbret, këtë pjesën e qet në tamën e ku është edhe e qkyn atë kërcyn që ki me shortu, me këtë tjetën pak qërë ku ka këtu tash kjo e shtin atë pa e hap për më hi pipin ta. O shumë e, e, e përdorshme, e kështu vetë aty me ku maru, edhe këto, kjo është një farë lloj sopate e vogël, unë ja kum ja formën, edhe u dalë, u dalë shty mirë edhe për Këtu, që tregova këtu, janë varëse për rroba. Kjo është varëse e qetë në muri dikun, mund është me vendosë një foto këtu, edhe kur dohet me përdor, e ka këtë pjesën, pse, që i qilë këtu, pse, po i qilë këtu, mund është me varë, kur, kur nuk dohet e mbyll, edhe nuk më zanë ven, kur të vendos, edhe të shumë mandej foton mund me pa. Këto janë që ajo, kjo, janë gjitha. Kurse këto të noltat, sikur kjo për shembull, kjo është për dikun e vendos në dhomë, ose në korridor, ajo ma tepër se kur të hekurot, po kjo, kjo këty, kjo, pse? E, këto vendos dikun në korridor, dikun për, është krejt, është komplet është e drunit, nuk ka Shraf as kurgjë, veç kështu është e punune, krejt, me thonë me gjithë, është e drunit. Faleminderit edhe për juve, që keni gjetë ku më ardhë me vizitu, ju faleminderit, shifëm për të mirë, veç ju falemnderoj juve, si televizion.